Do të kërë minister, ju e konsideruat naturisht moment historik marrë në presidencës, por kushtet në cilat marrëm të presidencë nuk kanë dhe ashtë të favorshme, së kurse në Tiranë lini pas, e keni marrë me vete, një krizë fort politike, lini pas gazetarë të pak nashur për ligjën e rritmedjes, që janë edhe themelet kërësore të asaj që për profesor, ose bëja. Si do të kapuselin këtë handicap nëse mund të konsiderojmë kështu për të qenë pak më komod ndoshta dhe Shqipëria tek sa drejtohet 56 vendeve të tjera anëtare të OSBE-s. Por me këtë mision, unë e them pa asnjë zbukurim, ne nuk jemi komod, jemi super komod. Jemi super krenar që kemi marrë këtë përgjegjësi kaq të madhe dhe që Shqipëria sot është në një pozicion të tillë që është dhe një vlerësim pa diskutim. Gjë që e relativizon shumë pikturën e krizës dhe të pakënaqësisë politiko-mediatike të Tiranës. Gazetarët e pakënaqur me ligjin duhet të lexojnë ligjin. Kjo nuk është një çështje e OSBE-s. OSBE-ja e ka miratuar plotësisht draftin që ka kaluar parlament. Dhe si kryetari qeverisë dhe majorancës, më them që ne jemi gatshëm edhe të ofrojmë kushte, sallë leximi, asistencë teknike për lexim, që kush është i pakënaqur nga ligji të lexojë ligjin. Sepse pakënaqësit e ekspozuara mua dhe nena kanë treguar që vinë si rezultati mos leximit të ligjit. Përsa i përket pjesës krizës banë dhe politike, faktikisht është e te kaluar fjala e madhe, është një krizë që është një krizë artificiale e injektuar në politikën shqiptare nga Rapalj, por është shumë e rëndësishme që sot jemi në një proces dakordësie lidhur me reformën, si do, me pikërisht implementimin në tekstin e legislacionit tonë të rekomandimeve të OSBE-s. Kështu që nuk mendoj që në këtë familje për 57 vëndësh përfaqësojmë në një vënd me në një krizë dhe qamë. Absolutisht.